Mungon është mazë. Fëmijët nuk më mungojnë se fëmijët e di që janë mirë, e di që janë aty. Aty i kam fëmijët e mi. Të mungojnë njerëzit që për shembull nuk i shef me kohë, edhe nuk ke më mundësi me i pa. I bje fjala. Fëmijët unë i shoh kur dua. Nuk du me fol, më mungon vetëm një person që nuk shoh nga shumë kohë. Dashni nuk ka jo. Prandaj du në shiju momentet. Du në shiju momentet. Jeta kështu është. Shijo momentet. Se çdo gjë është kalimtare. Çdo gjë është kalimtare. Jemi kalimtare edhe në jetën e njerëzve. Jam kurioze vetëm për një gjë. A unë i mungoj kërkujt? A e merr mallin e një për mua? Vetëm këta jam kurioze në jetën time. A e merr mallin e një për mua? Asnjë. Kjo është përgjigje, asnjë. Asnjë nuk e merr malli për mua. Fëmijët ju thash aty janë fëmijët e mi. Du me hik nesër i shoh. Janë mirë, flas për ditë. Ke ngel pa lek, 400 euro më dha dashnori im dje. Kam ngel pa lek. Aman o zot. Ti me marr 400 euro do punosh një javë që isha robt. Sa më merr malli. Jam bo shumë e pandjeshme tani. Nuk kam më ndjenja për asnjë. Nuk kam më emocione, nuk kam... E shoh që nuk më pëlqen mua asnjë gjë, nuk shijoj mua asnjë gjë. Nuk shijoj darkë, nuk shijoj kafe, nuk shijoj udhëtimin, nuk shijoj asnjë gjë. Ndi jam krejt vetëm. Nuk e shijova Egjiptin, nuk e shijova Marokun, nuk e shijova Dubain. Nuk ka më shije asnjë gjë për mua. Nuk e di. Nuk e di. S'ka më ndjenja, nuk ka më. Nuk e di. Nuk e di. Nuk kam më ndjenja për asnjë. Nuk e di. Unë s'ta kisha këtë punë TikTokun, do kisha shumë qef me u zhduk i periudhë. Nga çdo gjë, nga çdo gjë. Çdo gjë t'i fshija, çdo rrjet social, nuk doja me përdor telefon. Të rrija vetëm për qefin tim, vetëm, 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 vetëm. Po, po, fëmija, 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 fëmija. Një muhabet keni o, fëmija, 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 fëmija. Fëmija, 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 fëmija. Fëmija do martohet, do shofi punën e vet, jetën e vet. Sa po e vras menjën unë për nonën teme. Nona ime është mirë, po bë qefi. Fëmija ka rrugën e vet, lali. Do martohet, do fejohet, do gjej punën e vet, do iki kush e di në Amerikë, do iki ku ka e ndoj. Po për mu kujt i bie menja, thuj. Kujt i bie menja për mua. Ec, një muhabet keni o fëmija, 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 fëmija. Fëmija, fëmija. Fëmijët i duhen, normal që i duhen, i kam pjell. Mu ka shuj pjelli për t'i bë fëmijët. Nuk e di, nuk më shijon asnjë gjë për zotin. Mërzitshëm. Ty Anisa, Lali, Athina, Ziqa është një. Dy herë merr me tani sy më del te ai, si ka mundësi? Ngelën të manis dhe mu. Luani ma Po ka po çuar. bën bën skerci, tash më del emri, ja të shtypi emrin të më del ai, si ka mundësi? Ua, qa figure, e kam hek shpejt, se më lejtë s'ke se si i. Nuk e di. Hajde kemi artrash grupi, hajde ne. Na bani like gjithë. Herë trash, herë trash, herë trash, herë trash, Tuki herë trash. Pula. George. 600 na duhen akoma grupi, 600. Kush i ka 600 në grupi? Hecim. E, na Ecim dishi sa të herë gjithë, trash. follow me, follow me. Kush i ka 600 në grupi, 600. Super, faleminderit bosi. Ku gju 600 e keni follow, ta dini, 600. E keni follow. Hajde një miq të mi, tash zënë me Hajde, mujtë suadin, e? Të gjithë follower. Please. O grupi 600 më duhen, hajde ju lutem kush ka mundësi. Hajde një grupi. Iken ta kurva. A do na varin e një, se janë gjithë live nga 10k. Po s'u fut me me Klevion live. Që të fusë me Klevin? Mishe Hyn aty, hyn aty moderator dhe vetë futën blok. Që të hy me Klevin unë? Të ta futën blok? Moderatorët, pa, blok. Për zotin. Si maj? Ai ishte të i kërku të më thamë, tha, kërkoj ato inën e ato, e kërkoj foli, hyri me atë E divë. pash ishe me esën, e pash, e pash. Që qef me hy me gjitha. Esa të bo si pjell, ai me të dashur këtu e 2 vjet, a 3 vjet me të, kjo të bo si pjell, të nxjerr cicët aty të bëthën. Na no. Son, son ta. Të e provoku, papa. Ai me gru në shtëpi, kjo të bo si lavire. A, bo, ajo për zotin. Ai S'kam ka pa në herë. Të bla E kupto femra kur e ka shejtanin, kur e ka të pisllikën. E di. Po qa qesh burri huaj ka gru? Nuk ose mund qeshësh kështu, a kupton? Ta dish e një ka të dashur, a kupton? Normal, normal. Lënë që ai tash tash a bo, ku, ku pjardha i i seks. Po ku pjer, po sa esa ka ai që e rop. Është bo super famoso tash. E. Është 20.000 euro nata tha fitoj. Po, po, e gjova, e gjova. Se nevoja s'për samin mo, 20.000 euro nata ti flet goja. Po, po, A s'ka kulmin nevojë. e karrierës ti. Po, kulmi. Tre Dy lule, lule, tre dy lule, dy lule, Po dy lule, çuna, dy lule, dy lule, lule. Flower. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, ha, që mi e troni. Ha, me grupi 400 vet, as lule, as i mut s'keni. Zot na ruja. Hajde një miqtë e mi. Hajde ku zjoni, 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 zjoni. Ah, jam shkujti moderator, ta ka bë pinjolli mbase. Kush? Po ja me sa i, sa i ka bo foto me ty, i ka respektu për zotin Klevio. S'ka arsye ai me, me bo bllok. I ka ato i natë short aty, i ka bo një një moderator aty, të pisa. Pse me të blloku ty, pse, qa ka, janë më të mira të tjera ata. Ah, se i shkujta moderatorëve vet. I tha s'keni turp, i thash unë të hongër të pi me ata ju të fut në bllok. Më tha mos ta kam bo, më duket ta ka bo ai pinjolli, sa ta pinjone e kam bllokun. Do ta heq tani, më tha mu. Pi, Shumë keq. Ma pas ka heqë. A, a mund është me hytesh? Që na pas ka hy me femra, ky mos e zonë me dashurën. Që na pas ka hy ky kështu? Moshta? Që ka konte femra, e, ose, ose mbase ka nevojë për reklamime që ka ato do vinë diskotekë. Është edhe ajo që i thojnë um, reklamimet e gjanët e... Kurt, faleminderit. Hajde Kurt të mërë lojen. Please. Dhe gjoni këtu, edhe tre follower më duhen, tre follower, please, tre, me like dhe TikTok. Ato me i kërku TikTok edhe tre follower, jo që ndjek një hiqne dhe nisne pra. Bravo, Kurt. Bravo edhe një. Duhet tash. Dhe kurva. Hecem, forca grupi. Kurt, faleminderit. Snipe, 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 Gjoni, Gjoni, Gjoni. It's me, faleminderit. Hajde grupi hecem. Faleminderit. Forca grupi zjoni. Hajdeni, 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 hajdeni. Faleminderit. Dhe Gjoni, kush po mi plotëson ato lulet në qelsh, më duhen katër copë. Faleminderit o grupi. A, a ka një danoç këtu, a një danoçe që mi plotëson? O ti, Qemal, e ka besqiri. O, mos ta që mi, me atë ftyrë me me fshi banjët publike, po vite. Hajde njerëz, hajde forca. Po mirë këtu me mu besqiri. Her dysh. Her dysh, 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 her dysh. Kena herë 300 dhurata, por në trefishohet. Hajde. Sa do jemi lumtur Ardit, për qa? It's me, faleminderit. Isha në gjonë të rezi, do isha e lumtur. Her trash, her trash, her trash, her trash, her trash, her Të trash. lulet në qelq, që më Her duhen trash, her trash, her trash, her trash. A ka një danoç? Her trash. Që mi plotëson. Ti jem jo te, gjoj një këta ta heq. Gjoj një këta heq mute-in. Hajde një. Çuna Kush më don, më gjoj gifte njerëz, kush më don. Thank you. Fije atë nivelin. Më plotësoni i gjonë në galeri. I petuat me vrim, it's me, a ki mundësi të me mi plotësu? Kush ka mundësi, hajde grupi. Mundësi me plotësu i zëtë co, apo s'ke? Po i plotësohem kishe bo mërë, po të veç njëtë. Se du të plotësoj unë galerinë po të këto të voglat, se s'po thom ato të Hajde mëdha, grupi po të hecim, ku voglat. jeni? Të të mëdhajat po, po i marrin tjerat. Ne të ne s'po gjujmë. Por por të këto të voglat e i plotësoni drejt që hangët ju fukarajt tonë. Hajde, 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 hajde. Nick, thank you. Hajde, ne, na u zgjoni fjesë, bash na demoralizut. Kur, kur na, na Uzer. gjujmë të orë. Katër lule, katër lule, katër lule, katër lule, katër lule. Më demoralizur, kur shohim lorat e tjera me Katër lule, lene më. Lora bëjmë ne. Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre TikTok të lule. për sa vite, ty o. Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule. Hajde edhe dy, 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 uzer. Edhe dy. Flower, Dy lule, flower, dy lule, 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 dy lule. Rose. Dy lule, dy lule, dy lule. Kur Dy ta i? lule. E dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Dy lule, dy lule, dy lule. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Asi lule se gjujnë. Dy O, që lule. që vidin mbyth të tonë, edhe ju që na gjujtë Dy të lule, lule, kur dy puna me gjujtë, lule. me gjujtë lulet si gjuni. Dy lule, Ec më dy Kristi lule. bëthën e këni, e këni pirdhoni. Dy lule. Tash ju e shiti se do të më i plotësu lulet e si plotësoni, kur a momenti Dy me i plotësu. lule, I mos gjuni e ka i lule, kur shpërë. s'është momenti. Kur a momenti për lule, prej të zë, rrini aty veç i Jo, shoh të po. jo. Pa gjuni ata mut lulesh. Tu se ni të gjujt Luana, qia rob, Barbona me më shpif TikToku. Sharot. Ah, Dio. Arbër, i se pa ta qi rracën, pa i se pa qi rob ku i ke. Edhe pa buksa edhe me qu kryt të të unë ose qëni kryt. Ju a shkeli kokën. Pirdhë ti, se pa qi rob ku i ke. Po ti desh pa bukë si e mbyll atë shkar, po të mos ha mut. Hajde njerëz. Dhe më caru, përderisa unë jam e acarume, ti rri aty ose ik. Po ti me shati këtu, se ta qi rracën ku e ke. E zna qatë kryt. U fut blok, disave me hikë dhe negativa krejt. Që të rrimë mua na i fije ma kështu. Gjej me dashnora. Nuk i lejnë dashnorat. Tap the screen, tap the screen. Nuk i Bëni lejnë. like. Nuk i lejnë dashnorat me vdek. A grupi fundin marë. Faleminderit gjithëve. Jo, sot. Hajde suar, bërtit ju i fijet zgjohen ama. Pati bërtasa man, s'kam nerva. S'kena hiq adrenalin. Kam nerva fare, jam lodh. Më ka kapë si depresion edhe Po jo më që depresionit të bërnesh, po ti të Po ja ishe qik mirë se më ka gjujt vetëm ai personi më që njoh. Po mirë tash, që ti bash. Mos ishe ai personi, mos ishe ai personi këto 2-3 ditë. Po na gjujt, po kush janë të na gjujt, tjerë, tjerë për pikatore, i lule, dy lule. I Shumë keq. gjujt dy bak, Ke ne ke tjerë të bëhet nami o Ela. Vetëm ke ne ka krizë. Po s'ke, s'ke që jo banë, se janë më shkërdhy rap. Vetëm ke ne. Shkojnë te eskortet e burgjeve, te eskortet e burgjeve që shkojnë Atje, atje, e shfryjnë bolet e të burgosurve, atje shkojnë të gjujnë. atje, atje. Eskortet e burgjeve. Burgjeve, atje. A di, a di si ngritën lart ata? A di si ngritën ato lart? I suportojnë dhe këto, edhe këto. Po, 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 kush i suporton ata? I suportojnë një herë dashnorët e burgjeve që kanë, sa mi ju lon pak kështu që demek jam e fort, a kupton, mi ju lon një lloj, një lloj kështu e startit. Këto kore të tjerë që janë në Amerikë gjithkund e këte si kore se këto shkojnë e gjujnë mrapa, a kupton, sepse thonë kja vlen, kja dikushi që gjujnë për O, mafia, janë gjithë mafioz, janë. Burgjeve. Janë gjithë mafioz. Janë eskortet e burgjeve, ju gjujnë atë, më më lalën edhe këto koret me zili, këto trite, këto që i punojnë me drogë në për bota, dhe edhe më lalën tonë si mizat mut, aty edhe më lalën gjithë aty. Mos kujto se është një E di, lule. e di. Mafia me mafia, mafia shqiptare janë këto. Këto janë gjithë mafioza. Po, një ta I më ngrejnë këto. Keq me ngrejt të buçët. Sa u që moshin femrat si unë e qif qenjat nën ku e ki, se unë jam të më me ndershme, as si u shkërdheja për lek mas një, as në për burgje, as si është burgje, Tra as në lule, për kamera, as i gjo për lek i tu në TikTok s'ka boj Tra la që. lule, tra lule, tra Qofshin lule. femrat si janë, femrat që janë Tra që lule. fitojnë me dinjitet. More vesh që Edhe dy, edhe dy, edhe dy, edhe dy, edhe dy, shkërë edhe dy. bës qirë mutit, më të Edhe një. shkërdhën. Po vjen tash me na Bandito. me na prishti nervat.